kokën ta vendos me një stre, për mua nuk pas ka qenë e mundur. Rrugëve trokas si morgu I pa shpres, sepse as një vend nuk po më mban. Më zgjon dielli çdo ditë në mëngjes, dhe hëna, natën më vjen pranë. Për vendin tim malli po më zhurit, për rrugët që më do të s'po I shkel, për qenin që kush e di sa më ka prit, aty tek porta, atje ka ngel, dhe për shtëpin që s'ka s'qati, dhe prej aty, vetëm era hyn dhe del. Jam një ndacak mbetur rrugëve tani. Për vendin tim, malli po më merr. Dhe të gjithë më quajnë ndacak. As vetë nuk e di emrin tim të vërtet. Vetëm eci rrugëve fillikat, por një stre të vërtetën nuk më gjet. Tani unë kam dëshirë të interpretoj një tregim të autorit Ardi Omeri, e titulluar Etja për lumturi. Kur të pash të vije drejt meje, u skuqa deri në kokë. Kur më parë pa lule në një takim s'kisha shkuar, por kur ti u afrove, e dorën kur të dash, u lehtësova. Unë një lule kisha prekur me atë dorë. Buz qesha dhe sytë më shëndritën. Qeshe edhe ti, dhe unë prapu skuqa. Ty të qeshte shpirti, duke nga sytë që do të se fshinin qirtërsin, por e transmetonin. Në rrugë, e cilirshëm, dhe toka gudullise nga hapi ytë. Unë djeja të dridhej, apo isha si një fëmijë I lumtur e po dridhesha unë vetë. O Zot që po më ndodhë, mos valë. Jo, nuk është e mundur. Unë jam shumë I rritur për të tilla gjëra. Madje kam harruar ç'ndjehet. Koha kaloi si pa u ndjerë. Nuk doja të shihja orën. I trembesha. Doja ta ndaloja, por nuk kisha guxim. Doja të prekja, të putja, të shtrëngoja fort në gjie të bërtisja si I marr. Unë jam I lumtur. Por nuk e bëra. Vazhdova të flas si kur më parë. Vazhdova të admiroj një lule që kisha pranë. Vazhdova të ndërroj, dhe pse zgjuar më shumë se kur risha. Vazhdova të rri, ndërsa duhet televizja. Nuk di se ko kaloj. Nuk mbaj mend asgjë. Unë isha një lule, e më dukej sikur isha në Eden. Isha I rrethuar me lule, por vetëm një shihja. Etja për lumturi mi kishte tharë syt. Etja për lumturi mi kishte tharë buzët. Etja për lumturi më bënde të lumtur dhe të dëshpëruar. Etja. Ajo kërkonde kohën infinit. Të shihja teksa largoheshe, shihja trotuarin, ti vallëzon si për ti. Si lumai, sa zili e patat në atë moment. Më ktheva në shtëpi. Shihja dorën që kishte prekur lulen. I marrë erë vazhdimisht. Mban erën tënde, arom luleje. Më vjen ta pres këtë dorë edhe në një vazu me ujë të që ta kem edhe kur mos të jesh. Por ndoshta ti do të vish përsëri dhe dora do të më duhet. Po, patjetër, tu is lulen që do të kem pranë. Tani po ulem të shkruaj një këngë. Do ta këndoj kur të jemi përsëri bashk. Mbase del atëherë do të kem gjetur se si ta ndaloj atë. Kohën. Faleminderit. Ky ishte edhe emisioni ynë për këtë puntat. Së bashku do të shihemi përsëri të shtunën e ardhshme. Deri atëherë, ju lutem.